Më kujtoi Barcelet me këta. Spitali. Shef doktori, një pesë veta. Kishin baj vizë me shkumës, edhe merrnin vrullën. Sa vishin ke vizën, ndaloshin. Shefen nga kati i tretë. Herën e parë kështu e, herën e dytë, herën e pestë. Qa kanë këto më thotë? Edhe zbret poshtë, avash avash. Si jeni mirë, doktor, si jeni mirë? Po pse thot, ju kam po ju vrej thot që shkoni merrni tora ne këte, vini këte te kjo viza, e se kaloni dot. Se kalon dot doktor vizën. Si më thonë, merr tu doktori, ban vjen, o kalon vizën. Ja më dhe që ke marrë dhe. Po thënë me kalu për sipër, dhe me kalu për fundi. Kukune. Të ka thonë Randi edhe kur ka qenë te spitali. Te këto në të meta. Që shkruan ajo? Në vendin tim, vendin tënd. Mm. Të një, të një. Shumë e bukur, i kanë i kanë dhënë të gjithë cigare. Edhe jo, i ka dhënë të gjithëve cigare, si kishte marrë gjatë paketa dhe në fund i erdhi njëri i vesh i krekosi kështu, dhe tu i dhënë cigare e Randit, ça tha ai më laga ishte. Ju jeni shpresa, tha, ne jemi smur, tha, se na stresoi jeta, po ju jeni të ri, tha, koni besim, bëhuni të fortë, tha. E ardhmja është për ju, tha, prandaj votoni për mu. A së të rua? Jo, sa thash unë, votoni për mu, erdhi kjo. Mos ta fiksu më dhe, ose iku. Qa iku be, iku? Dark janë gjilpona. Jo Shtyhet finalja për javës tjetër. Shkaku i motit të mirë. Shtyhet? Ane. Ti ju kalce. Oh, wey, wey, mora të leni mi, si zëm lara hanë, vizhdi, vizhdi, vizhdi. E jo, për e di, se si ti. Qa është ajo? A, miz. E, është e ime, e që oh, ma ju në të të krevatit. Dhe që e syl. Ska. Oh. Një 5 minuta e hupa vetdijen mu tha të fyti për asaj klimës. E që të 5 minuta ëndrra të këqija, të këqija, të këqija, të këqija, se pash një ëndërr të mirë. Po me pa ëndrra të mirë, s'është mirë. dhe. Në? Që e kënë stres. Jo, më Nuk është mirë me pa ëndrra të mirë, Big Mama. Nuk është mirë, shyqyr që ki pa vetëm këqija. Pa e mendoj edhe yllin e pash. Po s'është e keqe, ki pa në rregull. Jo, ajo ishte një pjesë. Isha akoma Ne që mshe, u keq. edhe ishim si lart ndeshje futbolli do shifsha, edhe qysha yllin marrë fara. Del. E nuk shkonte. Qysha shko blejnë e diellit ti thash se ti eliminu mund dalish unë së ndal. Nuk shkonte idioti, nuk shkonte. Oh. Edhe se e pash Metin, hajde Meti kish hy këtu, ishim atje sot. Po pse e keqe pra më ta ki pa Metin? Po nuk jam t'i tregu. Ndodhit. Andrea do ketë e të panin super. Hmm? Andrea do ketë të panin super. A ishe të mirë. Më unë s'kom pa asnjë në qatë gajle e kom për soti, po, po mu s'ka ndodhë me gjë. Po një harroj daku, që shof? Këtu gjitha ëndrat e këqija mund të Qa pa? Qarë tyre ka pa? O, që ki mora, dera, dera. Jo thash se plasi. Imagjino tabak ne. Piu. Isha në banje, kur më qenë mu para tyre. Imagjino do të lagë E daj, që e kish pru darkrat, këto si mu qenë Po. shambanje. Shemet ajo arena e mbrendshme të Oh, gjithë. sorry. Të marrë. Dimenticar o non più vivere. Unë mendoj që Ylli ka dalë, ka bërë mirë që ka dalë, që e humi sfidën. Se nga që çohet natën, çohesh se natën nga ora 3, 4, kështu. Edhe do dilte aty do bënte një budallik. Vesh për me, për me tre me radhë. Në fund. Po si ju kishte ardhë mes krevateve? Atyri. Do të më Au, për zotin, si jena mirë. O, zot, mes krevateve. Është shumë madhe. Është shumë e madhe. U duk dhe si rrugicë. E, a zë, s'mo duk dy muj e 19 ditë sa sot. Ti ta ti na ban verem krejt ne. Unë ju boj, se ju s'jeni hiq, po Jo unë e fort. shprehi, ju se shprehi, ju plasni mbrenda. Po na për të plasim. E generalizon. Po hani, jepëm një kurajo ju pra. Bom një mirë, masi unë jom keq. Big mama kurajo big mama. Kurajo, po. Kurajo big mama se marrë. Vjen ta thej këta vënë vindo. Si e randit Unë dhe bëjmë një kampionat noti aty. Te pellgu. Qinda ai Manjola. Parin. Ai do jetë fitusi. Filtrusi, zot. Ama kishe bërë një ka. E imagjinoni Bes, më thonë drejtën se ke keq. gladiatorët Pa, si kanë pas bo, Po, për qin Kisha bo, Luanin, më pa tigri, thonë ti më bëj kafe? për binçat, E don. kafsh fare. Nuk ka mo, shumë më më pru. Edhe me një dokumentar. E ran do kafe. Jo, vlla, se Big boss do kafe. Ne kom Ka pi, ka një ka ditë. E din, qumshtin, edhe atë kapsulën të madhe, edhe i herë Tregote për ushqimet Sofin. që hajnë njerëzit, sa ka bërë, tregote për Sa herë ta shtypje atë? Mongole. Një gjatë. Një gjatë se edhe ishin aq qumshtin. fuqishëm, aq agresiv, ishte se pinin qumësht çdo mëngjes. Identika. Në darkë edhe shoqëron veç me qumësht çdo vakt që punë. Edhe tani qumështit paska një veti që të boka shumë më aktiv, okay? A të Sot na ru. Dal, Qa qeshet ju dy, a, me kë Po qeshet? qeshe se kur erdha unë këtu, i të gjitha të ulë për tokë, të koltuku, kishte vonë ato pullat, E asaj loje, të Elbarit. Inicialin e çunit. Po. Dhe pastaj e prisha dhe po bëjnë i lule. Çfarë të bëj se isha S'di vetë. po. edhe ishte kështu, Sken kështu, unë budall. ishte tamam budallik, domethënë, nuk, edhe kur e pash unë shne ky, se s'jam mësuar ndonjëherë me e pa ashtu, e kupton, komplet depresiv. Kisha vonë jastikun me me kujtu shtëpinë se unë shtëpi ashtu rri. Edhe unë rrinë tokë. Tokë, edhe më shtetem Po divan. me që ty jena me kutën, të ulem tokë. Se bën. Dhe unë krejt në tokë rri. Edhe Në salon në tokë, në tavolinë. ishte kështu, edhe mas ne, E si gjysë budallë. e, jo, gjysë, tamam Tamam, budalli, i marum. E kupton, tha, qa mund të bëj ky njeriu me këto? Gjonat qa po bëj, iku rrëshkiti dhe ky thash, që e kishim tamam. Edhe ky pak kështu i jetë. A, pa. Ka, Kemi. i morim ke sudja, tha, Ja se di Big Mama atë i fusim ke, firmat piramidale. se ka qenë i film. Kështu Me filmat piramidale, i ikën rob dujtën nga menja. Edhe gjithë kohës ishin, i morim lekët këne me kaq përqind, i qëmë, Jo, si ishte me njëri thonë, që deshte me u anku në administrat për një problem që kishte. Ai ishte tamam. Po. Ai s'kishte lënë as pare në për firma piramidale, në për asnjë gjë. Kudo që shkote, haste me njerëz që i kishte ik mendja, që kishin lënë lekë. Si ne këtu. Edhe shkote drejtori Për më, lek, për 100.000 euro, a? shkote drejtori më të lartë dhe ai o shyqyri tha s'paktën ti je tamam tha. Ul ulu tha ai drejtori. Edhe ky, shiko tha, kam këtë problemi me këtë letrën e drejtorit. I m- fus ferri unë lekët. I përmend emrat e firmave piramidale. I nxjerr nga xheferri, ja bote këtij të ky u çudit. Drejtori. I fus, jo çat drejtori, më jo Drejtori, doktori. a. drejtori mi të keqen. Gjithë Doktori. Andrej, ti që bën tilla lojë, unë s'bëj tilla lojë. Kena dhe ti Kena dhe ti Ti kus E di që në pash tjetër tash. S'po e them. Motra, Marina, Gjeti. Jam kunati, fëmijët Po ku qanë. e njeh më vëlla? Te jo më thotë. Po, edhe unë luanën këtu tre herë kom pa Po hangër. e ketin po, po jo. O ta hëngsha zemrën. E, e, si më ke zumentin, ta kishe Jo, e kanë nxjerrë në story në atë në ditëlindje kur ka pasë. O, Po vëlla, janë personazhe. Po unë çfarë po bëja? Ti je që që s'më ka ardhur akoma. Unë i yllin e kom. Shihni, Ne të fare, duke qenë mirë. shihni, a, a lidhen, lidhen ondra?